Mirë, në ditën e sot, më unë kam thënë që herët, në transmitimin tonë të drejtë për drejtë, sa po morëm edhe startin, që do të kërcejmë sot edhe do të këndojmë në muzikën e vukur popullore, por mbi të gjitha do të kërcejmë me muzikë të vërtetë dhe në formën e duhur, do të marrim edukimin e duhur, ashtu si kurse folëm herët në mëngjes, do të vazhdojmë të flasim sot për një botim, një botim i cili nuk mbetet i thjesht, nuk është një botim i thjesht për arsye pedagogjike apo për arsye të tjera të cilat mund të jenë përfitime të çdo pedagogu, por është një libër me vlera të plota, i cili shërben brezarve dhe ka një kuptim të veçantë. Nëse unë do të përmendja titullin Let's Dance, të gjithë do të kuptonin që normalisht ja le të kërcejmë. Të kërcejmë dhe të nxjerrim atë pasionin tonë. Çdo njeri sa do i ndrojtur në një moment të jetës së tij kërcen edhe e dëshiron këtë gjë. Por ka diçka që fshihet pas kësaj gjëje, tashmë pjesë e kulturës botërore edhe në Shqipëri, nëpërmjet profesoreshës, ajo është një pedagoge në Universitetin e Arteve, një koreografe e mirënjohur, zonja Roberta Mone. Mirë se vjen, është kënaqësi që jeni në studio. Mirë se u gjej. Ju na bëni të kërcejmë. Ju na bëni që të ndërrojmë, në pak minuta të veshim atë petkon, po themi, të balerinit, edhe pse mund të jemi njerëz që s'marrin vesh fare nga baleti, edhe të kënaqemi. Kjo ka qenë thelbi Let's Dance që kur juve e krijuat. Por pse një libër dhe pse në datën 29 prill promovimi i tij me këtë titull? Atëherë, thelbi i këtij libri është pikërisht qendra e kërcimit me të njëjtin emër, Let's Dance. Prandaj edhe ky libër erdhi po me të njëjtin emër, për arsye sepse Let's Dance është tashmë si një ftesë që unë u bëj të gjithë njerëzve pa dallim, që të kërcejnë. Pra nëpërmjet kësaj ftese unë dua që të lidhet trupi me shpirtin nëpërmjet kërcimit. Në fakt, libri është bërë që në janar të këtij viti, por unë prita gjatë për të bërë promovimin në datën 29 prill. Erdi pikërisht në datën 29 prill, pasi 29 prill është dita botërore e kërcimit. Në mbar botën organizohet që në vitin 1982. Kjo në Shqipëri është mundësuar nga qendra e kërcimit Let's Dance, që në vitin 2010. Tashmë është kthyer në një traditë. Absolutisht, po edhe kush e njeh dhe e di shumë mirë aktivitetin tuaj, di që çdo vit në këtë kuadër të kësaj dite të shënuar juve sillni aktivitete të ndryshme. Po, çdo vit ka patur larmi të ndryshme, ka patur performanca të ndërthurura, si të thuash fëmijët e vegjël, së bashku me adoleshentët, me grupet më të mira të ansamblit të këngëve dhe valeve popullore, pse jo me studentët e Universitetit të Arteve dhe me balerinë të Teatrit Kombëtar të Operës dhe të Baletit. Që janë breza që kanë dalë nga duart tuaja. Do ta theksoj këtë gjë dhe sigurisht që ata sot ju janë mirënjohës, edhe nuk mund të mungojnë në punën tuaj. Faleminderit. Dhe kjo është një gjë e shkëlqyer. Jo, duhet vlerësojmë figurat ato që kontribuojnë në këtë vend, sepse jemi mësuar që të shohim balerinat, jemi mësuar të shohim ata njerëz që janë në skenë, po sikur qëndrojmë brapa tyre, ndonjëherë ne jemi të pavëmendshëm dhe është detyra jonë që të tregojmë emra, plus që karriera juaj është brillante. Zysh Roberta, kjo është një libër shumë interesant, i cili sjell teknikën, i cili do të na tregojë që nga qëndrimi, që nga sjellja, që nga lëvizja e më pas për të shkuar dhe tek njerëzit e thjeshtë që në fund bëhet ky libër, të cilët ju kanë zgjedhur juve që ti instruktoni. Si ndërtohet ky libër? Atëre kam synuar që nëpërmjet faqeve të këtij libri unë të sjell shprehit më të mira të artit të baletit. Pse jo të zbuloj të këta fëmi të gjitha ato cilësi, aftësi dhe atë talent që shpesher ri i trëmbur, ri thell i mbuluar brënda tyre dhe nuk me zi dhe do të dali, do të shpërfaqet jashtë. Dhe është ajo dora që i ndimon, jam unë ajo që i ndimoj për të dalë dhe për të ardhur në sheshin magjiplot që është kërcimi. Ky libër pa diskutim që ka brenda hapat bazë të baletit, por jo vetëm. Pasi ai i pasqyron çdo lëvizje dhe çdo teknikë të tyre, është i pasqyruar edhe me foto apo me ilustrime shumë të bukura, që ti shërbej jo vetëm brezave të cilët do të ndjekin si udh artin në jetën e tyre, por edhe të gjithë atyre të rinjve të
apasionuar me baletin, por që e kanë thjesht për hobi. Si të thua, unë demonstroj në përmjet imazheve të gjitha ato lëvizje dhe i pasqyroj edhe teknikisht dhe praktikisht. Kështu që këtu mund të marrë një informacion teorik, bazë, i cili mund t'ju vlej, por fotot nuk janë thjesht ilustruese për të rritur bukurinë e librit, janë pozicione mirëfillje, profesionale, të cilat juve keni sjell për ilustrim. Është një metodikë pastër e baletit klasik, sepse të gjithë këta brezat e rinj, nesër mund të kenë dëshirë për ta studiuar dhe për të vazhduar baletin. Por, jo vetëm, edhe fëmijët e vegjël, ky libër i ndihmon, sepse aty i brumos ata me artin e pastër të baletit dhe me muzikën klasike, me baletin klasik, po pse jo edhe mund të jetë një dhuratë shumë e bukur për të gjitha vajzat, për të gjithë të apasionuarit për baletin. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Një libër shumë interesant, i ndarë në një informacion vërdet këndshëm i cili na vjen në këtë formë. Ishte një nevojshmëri, zyshë Roberta, një libër i tillë për prindrit të cilët dëshirojnë që fëmijën e tyre të investojnë për të që në momentin e parë kur dallojnë që kanë një talent për baletin? Atëherë, të them të drejtën, këtu ky është një libër si thua dhe më shumë personal. Këtu un kam pasqyruar përvojën time, eksperiencën time ndër vite, të ndërthurur bukur me shprehit e artit të baletit të fëmijëve. Dhe them që është domosdoshmëri sepse është një punë e gjatë ndër vite, janë 22 vite karjerë në këtë profesion, plus edhe 8 vite që kjo është një historik brënda, historiku i qëndrës Let's Dance. Dhe kjo është i pasqyruar shumë mirë me të gjithë punën. Aty vërtet janë 11 fëmijë personazhe, por pasqyruhet puna e të gjithë fëmijëve ndër vite. Sepse janë qindra të cilët kanë punuar me ju edhe janë bërë pjesë e Let's Dance që përfaqësohet edhe më së miri në ekran tani, që publiku ta kuptoj. Sigurisht që është një libër që ka patur një promovim shumë interesant. Dhe unë dua ta theksoj këtë gjë, jo vetëm dita në të cilën, por edhe ata që vlerësuan punën tuaj ishte me të vërtetë e këndshme. Si shkoi e gjitha kjo? Po, në fakt... Dhe stojmë emocion të fort, a? Në fakt, emocioni pa diskutim që ishte, promovimi u zhvillua në Universitet të Arteve, skena ishte mbushur plot, me, mund të them, 200 ishin artistë, dashamirës të artit, miq të mi, prindër, edhe disa nga studentët. Ishte një emocion, një kënaqësi e madhe, ndihem e vlerësuar për faktin sepse shumë nga figurat e shquara folën fjalë shumë të mira për vlerat e librit. I cili sigurisht që kur përkrahet, edhe pse keni 22 vite karriere, edhe pas 22 viteve kur e thon atë fjalën e mirë, prapë mbushesh, ëh, me emocion pozitiv. Mund të them që ishte shumë e bukur sepse përveç vlerave të librit, aty ne patëm edhe dy performanca nga fëmijët e qendrës Let's Dance, fëmijë në moshën 3 vjeçare, edhe deri në moshën 10 vjeçare, pra i dha një atmosferë akoma më të bukur atë momenti. Por dua të përmend që ishte e ftuar si imazh i gjithë promovimit, ishte balerina, prima balerina e Teatrit Kombëtar të Operës dhe të Baletit, Ledja Sulaj, e cila ishte një imazh i shkëlqyer dhe si të thuash një shembull frymëzimi për të gjithë brezin e ri. Ajo performoi me vdekjen e mjellmës, tashmë mjellma është për të gjithë fëmijët është një magji. Është një nga baletet më të bukura. I cilis mund të mbetet më një mit, por mund të preket në Let's Dance. Duhet ta themi këtë gjë edhe ta bëjmë më së miri. Unë po mundohem të shpletoj edhe të tregoj në pak kohë që ne kemi për diçka nga ajo që bëhet në punën tuaj. Atëherë mund të them diçka. Libri është konceptuar, është ndarë në tre grupime. Në grupin e parë ose në pjesën e parë, unë kam dashur të pasqyroj metodikën e mësimdhënies, klasën, përgatitjen, fëmijët, të gjithë punën që unë pasqyroj në këtë qendër. Në pjesën e dytë është një historik i shkurtër mbi qendrën e kërcimit Let's Dance. Mund të themi shkurtër pasi ka tashmë vetëm 8 vite, por mund të them edhe i gjatë për punën që është bërë, për aktivitetet e shumta që ai ka përcjell ndër vite dhe për shumë breza të rinj të talentuar të cilët kanë dalë. Dhe që sot janë pjesë, duhet ta themi, e ekraneve, janë pjesë e Teatrit të Operës dhe të Baletit që kanë dalë pikërisht nga duart tuaja.
Sini që në Lezdens ashtu edhe në Akademinë e Arteve. Faleminderit. Dhe në pjesën e tretë unë kam titulluar pak fjalë dhe shumë mirënjohje. Unë aty kam po, unë aty kam dashur të marr vlerësime nga figura të shquara të artit, të medias, nga njerëz të fushës dhe të por të cilët kanë bashkëpunuar me mua në qendrën Let's Dance. Dikush ka sjell fëmijë që kanë kërcyer, të tjerë kanë kërcyer së bashku me mua. Dhe pse jo edhe disa nga çiftet që kanë ardhur për të shkëlqyer në ditën e dasmës, që është gëzimi i tyre. Do t'i tregojmë edhe disa nga çiftet e famshëm në fakt në Shqipëri, megjithatë më lejo të lexoj disa nga vlerësimet, do të ishin shumë interesante, për shembull Enada dhe Gert Vaso, kolegë tuaj edhe sigurisht në punën tuaj, studentët tuaj mbi të gjitha, tashmë kolegë prej vitesh në skenë, Roberta Mone gjithmonë drejt më të mirës profesionalizmit. Është një cilësim i shkurtër, por më i saktë nuk ka ku shkon edhe i rëndësishëm. Ka personazhe që nga Gjon Pepkolaj, babai një prej babalarve të cilët vajzën mund ta kenë sjellë tek juve dhe figurë Kozeta Bakiu e mirënjohura, e cila në Mosgaboj ka qenë edhe në promovim. Po, Kozetën e falenderoj shumë se tashmë unë mund ta them me bindje që është një mikesh shumë e mirë, por edhe di në momentet e dura të shpërfaqe apo të japi vlerësimin e dur dhe ka folur shumë bukur dhe shumë shpirtërisht për mua, kështu që kjo më gëzon. Edhe na tregon që bota e artit ka një harmoni perfekte, që ne shpesh nuk e njohim edhe krijojmë idera nga më të ndryshme. Manjola Asani dhe Ezdalin Gorani, një dysha e mrekullueshme e skenës sot, kanë dhënë vlerësimin e tyre Ledian që ti e ke për zemër edhe një studente shumë interesante. Gjemi Sheu, Vivian dhe Redi Jupit, me të cilët unë duar të ndaloj pak, të kanë besuar momentet më të gëzushme, momentin më fantastik të jetës të tyre, dhe kjo që ti besosh një njeriu ta bësh pjesë të gëzimit është speciale apo jo? Ka qenë shumë interesante kjo pjesë. Unë dua të shpreh diçka që në këtë libër unë falenderoj të katër këta çifte të cilët pranuan që të jem pjesë e këtij libri. Është Gjemi Sheu me Bashortin, është Redi Jupi me Vivian Petrelën, është Ilda Lumani me Bashortin, edhe Adrola Dushi me Bashortin. I falenderoj shumë edhe që ishim pjesë, pranuan të ishim pjesë e këtij libri, të pasqyrojshin qartë këtu. Por unë me këta të katër ruaj kujtimet më të bukura, pasi ata më besuan vërtet ditën më të bukur të tyre, ata besuan të aftësit dhe të pasioni im për artin, po Ilda dhe Adrola. Në të cilat i shohim edhe në foto, që janë pjesë e performancave në dasmën e tyre, është bërë tashmë traditë. Kanë dashur, po tuaj të katërt, kanë patur një qëllim që të dalin sa më thjesht dhe sa më bukur me performancën e tyre, të dalin shumë natyrshëm. Ka qenë një kënaqësi dhe kam qenë shumë e lumtur gjatë kohës që unë kam punuar ose kam bashkëpunuar me ta. Është një krajsi shumë e madhe që ne flasim sot edhe e promovojmë të si një vlerë. Besoj që tashmë Let's Dance është futur në një program i filli profesional që prindrit në momentin kur kuptojnë që fëmija e tyre ka një talent të vi dhe të investoj. Sigurisht, sot ka mundësi që një fëmi të ecë dhe kur duhet jetë i vëmendshëm prindi për të kuptuar që fëmija e ti mund të ecë për ta sjellë pranësh? Atëherë, qendra Let's Dance ka 8 vite tashmë. Që kur është themeluar. Aty vinë dhe shpërfaqen aftësitë e tyre të gjitha grupmoshat, nga 3 vjet dhe pa limit moshe. Qëllimi i tyre është i ndryshëm. Disa nga fëmijët vinë që nesër të ndjekin edhe si rrugë, do me thënë në artin, të ndjekin dhe si profesion. Adoleshentë të ndryshëm vinë për të larguar nga i stresi, nga kafet e tepërta, si të thuash, nga interneti me orë të zgjatura. Pse jo të largojnë dhe nga rrugët e jo të durat? E tjera format jo që prindi absolutisht nuk do t'i dëshiron të për fëmijën e ti. Por ka edhe gra ose mamat e fëmijëve të cilët duan për të mbajtur trupin në formë të shkëlqyer. E ka më mirë sa kërcimi. Po, dhe unë e aplikoj këtë ose në përmjet kërcimeve të larmishme, ose në përmjet folkut shqiptar, ose në përmjet zumbës, që është një tendencë dhe kjo për të tonifikuar dhe çiftet pastaj që martohen. Por, kujdesi më i madh pa diskutim që është për brezin e ri, pasi është e artmja e baletit shqiptar. Dhe të gjithë talentet, si të thuash, spikasin që në moshën e vogël. Qëllimi prindërve nuk është në fillim që t'i sjelli këta me synimin për t'i bërë
balerin, si thua, ose që të ndjekin shkollën e baletit. Në fillim i sjellin thjesht, po, për një disiplinë, për një kulturë mbi kërcimin dhe bëjnë shok dhe shoqe të reja në studio. Socializimi është shumë i rëndësishëm. Po, edukohen me muzikën klasike kryesorja, gjithashtu edukohen dhe me baletin klasik dhe marrin, si të thua, edhe një qëndrim, postura është kryesore sepse marrin linjat e drejta që në vogëli. Por, në momente gjatë punës, që unë punoj me ta, gjatë viteve, unë shikoj dhe, si të thuash, pikas këto talente. Dhe më pas i motivon që ata të vazhdojnë edhe një shkollë koreografia, apo shkollë akademinë arteve. Po, dhe më vonë është biseda që unë bëj me prindrit, dhe nëse dhe prindrit vetë dhe fëmia kanë dëshirë që të ndjekin baletin si profesion, atëre këta shkëputen nga qëndra dhe shkojnë në shkollë baleti. Unë tash më kam 4 fëmijë që janë shkëputur dhe i kanë thuar dhe ndihem shumë krenare dhe them gjithmonë që dëshira ime dhe mund të ndihem e lumturuar vetëm kur ata t'i shoh që të performojnë për skena magjike, të marrin mira duartrokitje dhe pse jo një ditë të kujtojnë dhe të thonë që hapat e parë i mësuam pikërisht në Let's Dance. Dhe kjo është nëse do ishin mirë njohës, unë do isha i lumturuar. Dhe ju duhet jeni i lumtur sepse për të gjithë balerinët të cilët sot janë emrat më të konfirmuar në skenën shqiptare, por jo vetëm, edhe atë botërorë të cilët kanë marrë mësime nga ju, sot janë emrat të cilët unë besoj ju vlerësojnë dhe janë pjesë aktiviteteve tuaja. Ne folëm shumë pak sot për librin Let's Dance, në këto 20 minuta të diskutimit, por që libri tashmë mund të aksesohet nga të gjithë, është në librarit e Tiranës. Po, është në librarit e Tiranës dhe nga data 6 deri në datën 11, është në Panairi në Pallatin e Kongresteve, që quhet Festivali Librit dhe Jartit, unë ndodhem atje çdo mbasdite për të gjitha ta prindrit për të komunikuar. Unë isha shumë nderuar që pas kaq viteve kur kam bashkëpunuar me ju për intervista në fillimet e punës time, ju kam sot, po njësoj, komplimenta, nuk kemi ndryshuar absolutisht shumë, vetëm jeni shëmbulli i një zonje e cila mbetet gjithmonë një balerinë shkëlqyer mbi gjitha me pasionin e madh për kërcimin dhe mundohet ja të i çojë brezave dhe kjo është shumë e rëndësishme. U falenderoj shumë për ftesën dhe të uroj lart e më lart në rrugën tënde. Faleminderit, ju mirpres për aktivitetet e radhës, ndërkohë që ju kujtoj të dashur miq, nëse pasioni juaj për kërcimin, ndonjëherë ne ngutemi që ta nxjerrim në pa, nëse ju përdorni këtë libër me titullin Let's Dance dhe Let's Dance, qendrën profesionale të kërcimit, sigurisht që do të jeni balerinë të vërtetë. Po e quaj kështu, duke përfshirë edhe veten time që nuk kuptoj fare nga baleti, por që pasioni më bën ta aplikoj. Punë të mbar në vazhdimsi. Faleminderit. Mos u largoni, do të jemi me këngëtarin e mirënjohur Blonjate të muzikës popullore, Rovena Ibrahimi. Rikthehemi pas pak.